40 hadithe nga Fatime Zahraja. Agjërimi dhe haxhi. Hazreti Fatimeja, paqja qof mbi të, ka thënë: Allahu i madhëruar e bëri agjërimin detyrim për të qenë i qëndrueshëm dhe i sinqert në vullnet, dhe e bëri haxhin e detyrueshëm për të forcuar bazën e shëriatit, legjislacionit dhe për të ndërtuar fen islame.